Vla dhe motër të begatoft i madhi Zot, zjohu mëgjes dhe mbyli sytë kur ti esh për të fjetur në dark. Asi sekond mos lejon shejtan në mëlkum dhe të keqe në shpirtin tënd të të shkoj një fragment sekondi cilin do mashtroj sot. Mos e bën këte pa drejtësi ndaj njerëzve. Zgjohesh mëngjes dhe deri sa të vi koha për të fjetur, dëgjoje se këto janë mësimet e Zotit janë mirë. Deri sa të vi koha për të fjetur, mos e lejo shejtanin e mallkum dhe të keqen që i grumbullohet njeriu në shpirt që të shkoj një fragment sekondi cilin do mashtroj, cilin do intrigoj, kujt do t'i bëj dëm, kujt do t'i marr pasurinë e fëmijëve sot. Apo cilin do ta shkel moral. Mos e bën këtë se të kap poshtrimi vesit që ke. Zoti kështu na ka mësuar neve. Bota e pasionit vjen vrrullshëm. Shejtani mallkum punon me skema për ta humbur njeriu nga rruga e drejtë. Por kush i mbështetet sundusit të madh gjithësisë, shejtani dhe keqja nuk ka forcë, ose ka forcë magnetike të vogël dhe nuk e humb dot totalisht që të dalim me minus në ditën e madhe ditës gjykimit. Mençuria, sinqeriteti, dituria, kuptimi, familja shëndosh që kishit, shoqëria e ëmbël dhe fisnike që zgjodhet, me netë me njerëz të mirë, po netë me të këqij zbosh kurrë devotshëm, po netë me njerëz që gjithë ditën triti i përmendin trive vetëm femrat, ke femrat të shkosh, i përmend vetëm çështjen e lekut, të bëjmë ndonjë lek, aty do shkosh. Varet nga rrethi se njeriu është produkt social, atë që dëgjon, atë që bisedon, atë që mediton, aty do shkoj. Familja duhet të shëndosh. Shoqëria duhet të shëndosh, duhet e mirë. Duhet bëhe musliman i mirë, por i me njerëz me 1001 vese që e kanë dhe drogën, e kanë dhe bigjozin, e kanë dhe alkoholin. S'po është dot. Dashje pa dashje do shkosh aty. Sepse të thithë si magnet. Jena jeri mërzit, mbush mendje që hajde knaqju se po pive drogë që të soash. E fillon ti, gjithë jetën po është barë për vete, për shoqërin, për familjen e për gjithë. Prandaj, lumë si aji që mundohet gjithmonë rrugën e fuqiplotit dhe smashtrohet nga gjërat që ndodhin kohën në cilën jeton.